Sa herë ka reshe në qarkun e Shkodrës, vëmendja përqendrohet në zonat e përmbytura në Nën Shkodër, një nga cilat është edhe komuna Dajq, në të cilën në situatën e përmbytjeve të vitit 2010-2011, qeveria shqiptare asaj kohe investoi miliona dollar për ndërtimin e argjinaturave, por që për asaj kohe argjinatura e Daragjatit është e dëmtuar dhe në këtë rast prefekti Radovani deklaroi se ajo nuk është dëmtuar sot, por për këtë çështje do të duhet të ishin dënuar persona që nuk kryen siç duhet investimin. Është një histori e vjetër. Argjinatura e Daragjatit nuk ka prish sot, as nuk ka prish para 6 muajve. Aja është bërë me në emergjensa që ka kënë 2010-2011, të vëmë i duke është i to, më që di kanë pa marrë dhe një 5 milion, një 7 milion lektore, a i 10% që që amahet, është një histori e gjatë, a da është dikosh po ke punë, më qitë kënë gjyqë për natë kohë. Nga ana tjetër, i pyetur për pasoja që mund të sjellë bypassi i Shkodrës në rast së ngritjes së nivelit të liçenit, prefekti u shpreh. Unë nuk jam specialist për bypassi, si me kenë, si mos me kenë, ka kanalit, ka dushin e del uji, unë asë më prënë, asë rrezikon, nuk besoj se rrezikon bypassi. Argjinaturat në Dajq, Velipoj dhe zonat tjera kanë qenë shpeshherë pjesë e interesit medjave për të mos folur për bypassin, i cili vjon të jetë një nga investimet e ngelura përgjysëm dhe që faktikisht nuk i shërben askujt.